Në lidhje me përmbytjen që përfshiu një ditë më parë repartin e imazhërisë dhe fizioterapisë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ka folur edhe drejtoria e këtij institucioni, Teuta Rjolli. Ajo thotë se nga rreshjet e dhëndëra të shiut ka pasur një presion ndaj tubit të kolektorit të grumbullimit të ujrave mbi tarracë dhe si shkak i këtij presioni është qarë tubi. Nuk ka pasur dëme në pajisjet mjekësore dhe janë marrë të gjitha masat për këtë problematik, thekson Rjolli. Konkluzioni është që nga rreshjet e tepërta ka pas një presion pritur në tubin kolektor të grumbullimit ujnave, mbi tarracë dhe për shkak të presionit mas për ujrave të mëdha për një kohë të shkurt është qa tubi dhe ka inundu gjithë tarracën, kështu që ka pas shkarkime në një ambient për fakt jo të rëndësishëm në imazhëri, kështu që s'ka asnjë dëmtim pajisjeve mjekësore. Situata është marrë në kontrol shumë shpejt, brenda 2 orëve, gjithçka është bërë mundën që të eliminohet ujrat e tepërta dhe të rifillohet puna brenda, pothuajse brenda 2 orëve. Sot nuk ka asnjë farë metjet ose pasoj, por ajo që është rëndësishme janë në masat që janë marrë për mos përsëritje dhe për evitimin e një rasti të tillë. Kështu që me teknik, inxhinierët dhe teknik tanë, kena bëm të mundur që të konstatojmë cili ishte defekti dhe çfarë mund të bëjmë për të paranaluar situatë të tillë. U bëm mundur që të korrigjohet me njëherë defekti dhe të parashikohet një krijimi i një mundësie tjetër në rast bllokimi të këtij kolektori. Ajo bën të ditur se kjo problematik nuk ka lidhje me punimet në spital, duke i kthyer edhe një përgjigje akuzave të deputetit të Partisë Demokratike Bardh Spahia. Defekti i dieshëm ose problemi i dieshëm nuk është lidhur aspakt me punimet në spital, është thjesht një defekt për pasoj, siç u thash, shpërthimin e tubacionit ose të tubit kolektor. Nuk jam në dieni të defekteve të spitalit për arsye të një kohë qëndrimi të shkurtër në spital si drejtuese, por rasti konkret nuk ka të bëjë fare me punimet që janë bërë. Sigurisht që çdo punim i bën kërkon edhe mirëmbajtje dhe kjo është tepër e rëndësishme. Çdo gjë që mund të jetë bërë në vite kërkon riparim, mirëmbajtje, ndoshta edhe zëvendësim. Rasti konkret ishte, do të thoshe, një rast i çastit. Nuk mund të them se ishte diçka që është lidhur me punimet. Tashmë situata në këto dy reparte është normalizuar pas rreshjeve të dhëndura të shiut që përfshin një ditë më parë qytetin në Shkodrës.